Në vazhdim e hetimeve për ngjarjen e rënë të shkurtit të këtij viti në Shëna Vlash, ku tre fëmijët vranë dhe e groposën në kasollë e babanë e tyre pëllu mbetën, prokuroria e Durrësit vijon hetimet për zbardhjen e shkakut të vërtetë të krimit. Së fundmi është shkruar edhe akt ekspertimi psikiatrik për Hygerta, Hysen dhe Amarit Dometën. Burime bëjnë me dije se një grup mjekësh ekspert që trajtojnë problemet e shëndetit mendor kanë kryer ekspertimin psikiatrik për të parë nëse fëmijët e pëllumb mbetës kanë probleme të shëndetit mendor. Nëse do të rezultojë që tre fëmijët nuk kanë probleme të tilla, mbi ta mund të rëndojë akuza e vrasjes me paramendim. E pavërtetuar me prova shkencore është se cili nga fëmijët qelloi me armë pëllumb mbetën. Edhe pse policia dhe prokuroria deri tani kanë të dyshuar kryesor djalin e madh Hysenin. Sa i përket konflikteve që mund të kenë pasur në familje, gjatë hetimeve të zhvilluara nga shkurti deri më sot, është pyetur djali i madh Hyseni lidhur edhe me dokumentet e tokës që dispononte pëllumbi. Pse Hyseni i mbante vetë dokumentet dhe a kishte plan të shiste tokën? Ngjarja e rënde e 23 shkurtit tronditi mbar vendin, pas asaj që ishte denoncuar si zhdukje, fshihej një krim i rënd brenda në familje. 49 vjeçari pëllumb Meta u vra brenda në banesë nga fëmijët dhe trupi i tij u gropos në kasollën e Bagëtive, ku u gjet 13 ditë më pas nga policia.